Okej, okay, okay, është drejtë që në të përcaktohet pavarësisht kush fiton nga kjo skem. Nga vota e emigrantëve banjanë që janë njerëz që jetojnë. Çfarë ato janë emigrantë, nuk janë diasporë, janë shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë. Po, që mund të kenë ikur prej shumë vitesh, nuk ja kanë identitet se çfarë ndodh. Kanë emra të ndryshëm këto, janë koncepte të ndryshme. Janë shqiptarë që kanë zgjedhur të ikin nga Shqipëria të jetojnë në një shtet tjetër. Këto janë shtetas të Republikës së Shqipërisë. E thon thjesht. Në këtë kuptim kjo e bën të drejtë diskutimin. Drejtën për të marrë pjesë në votime është për sa kohë je shtetas shqiptar dhe duhet të marrësh pjesë. Duhet të sjellim një gjë, asnjëherë vota e shqiptarëve që nuk kanë jetuar në Shqipëri është mohuar, kurr, asnjëherë. Mjafton të vinin në qendrën e votimit dhe ka qenë gjithmonë prezent të regjistruar, të lutem, kanë qenë të regjistruar në listën e zgjedhësve. Pra shteti shqiptar nuk sido që ka qenë sistemi elektoral, nuk ja ka marrë. Asnjëherë nuk i ka përzënë në lista, ky është fakt. Tani po diskutojmë, do lejojmë të votojnë që të votojmë jashtë qendrave të votimit. Për pikpamjen time, duke pas parasysh ecurinë e zgjedhjeve, klimën thellësisht mosbesuese që asnjë shtet tjetër nuk e ka këtë. Ne nuk i besojmë zgjedhjet. Ne i kritikojmë zgjedhjet. Ne para se të pranojmë humbjen thonë mi votën zgjedhjet. Dhe kjo është historia jonë që pas 96 është deri më sot ka ardhur duke u përkeqësuar. Ky është një realitet. Me të drejtë, pa të drejtë, me fakte, pa fakte, ky është debat tjetër, por kështu është. Pra besimi i njerëzve tek zgjedhjet ka ardhur gjithmonë më shumë duke u rrudhur. Tani ne po hedhim një min mesahat tjetër. Që është? Kush është? Pra votimi jashtë qendrës votimit për mua është min mesahat. Pse? Teknikisht, ligjërisht, praktikisht. Çfarë dyshime ke? Çfarë do të ndodhë? E para njëherë ka një gjë. Në qendrën e votimit, që ta shpjegojmë pak më thjesht. Gjithkush paraqitet para një fizikisht. Komisioni vezhgues që i kanë sytë katër se janë përfaqësojnë partitë politike ata. Me kartë identiteti. Pra, duke me kartë identiteti mësh dhe e ruajnë atë. Partitë politike e ruajnë qendrën e votimit. A ka mundësi të thotë cila parti politike e ruan votën jashtë Shqipërisë, jashtë qendrës votimit? Zero, asnjë. Së pari njërë. Në këtë do shtoj kontestin, absolutisht do shtoj kontestin. Në vahë, i ka marrë nga emigracioni. Ah, do dalin skenaret pa imaginushme. Në këtë kuptim është min mesahat. Vazhdojmë më te. Okay. Shtetasi, në kuptimin e shtetasit. Shtetasi, shqiptar, që shkon në qendër prejtë vallën atje për të hyrë për të votu, do duhet shkojt identifikohet dhe të bëhet të proceduar të hyrë në dhomën e fshet si shtetas, pas kënd tjetër. Të bëj zgjedhjen, presupozohet mbas ligjit ligjërisht, e kështu të lirë, palos letën e votimit dhe hedh në kutinë e votimit. Tani, si është sistemi i emigrantëve? Së pari njëri emigrantët, po shkurtoj, shqiptarët jashtë Shqipërisë, do duhet deklarojnë ku jetojnë njëherë. Do të japin një adresë. Do duhet të regjistrohen që të shkojnë një adresë që të shkojnë vota me postë. Post. Fleta votimit me postë, e sekretuar, po ajde gjeti. Në një familje me 5 vetë, me 10 vetë, apo sa mund të jetë një familje jashtë Shqipërisë, ata votat janë të hapë, janë tavolinë aty. Dhe më fshet hiku. Pra parimi i shejt, i 200 viteve të fundit, one man, one vote, është zero i garantushëm. Zero i garantushëm. Sepse voton krye familjari dhe ne votimin familjar, po të ndodhin në Shqipëri, prishën zgjedhjet. Sigurisht. Prishën zgjedhjet po të ndodhi votim familjar në qendër votimi, edhe kur plaka aty nuk shef, se s'ka sy. Ka procedura se si ndihmohet, më thet thash. Shumë rigoroze, tepër të rrepta. Jashtë qendrës votimit mund votoj kushdo për dikë. Minimalisht ndikon ndikimi është i pastër. A ndikon kry familjari, a ndikon patronazhisti, unë këtë nuk e di, se s'kam nga ta di. Më varet se si e ka strategjin elektorale, x-i apo y-i. Por, është e pasigurt. Jo, po të thënë diçka që shumë e rëndësishme. Fshehtësia e votës nuk është një parim pa vlerë, por fshehtësia e votës garanton lirinë e votës.